Gjen përdorim masiv, ky vibe i mor jep efekte pozitive në largimin e stresit dhe lehtësimin e dhimbjeve të kokës. Ka një erë të mbrekullueshme që përshkron çdo hapësirë në të cilën ndodhet. Ai vishet me aromën e tij dese dhe u jep një shije fantastike pjatave, pijeve të njohura, por edhe çamçakësve tan të preferuar. Megjithatë, nuk është vetëm një sekret kulinar, por përfshihet edhe si përbërës në sapun dhe produkte kozmetike të ndryshme. Po flasim për Nene Xhikun, një nga bimët me erën më karakteristike. Pikërisht, fal aromës së tij të fortë, Nene Xhiku sot përpunohet në forma të ndryshme për t'u përdorur në produkte të ndryshme. Një nga këto forma është edhe vaji mente si marë nga pjesët e lulëzuara dhe gjethet e bimës. Përveç shijes dhe aromës që u jep ushqimeve dhe kozmetikës, Nene Xhiku është përdorur prej mira vjetësh edhe si agent terapeutik për probleme të ndryshme shëndetësore. Është më i njohur për vetitë e tij të dobishme në trajtimin e kushteve të tilla si sindroma e zorrës irituar dhe probleme të tjera të tretjes, ftohja e zakonshme, dhimbja e kokës edhe më shumë. Në të njëjtën kohë, vaji i mentes rekomandohet edhe për përdorim lokal në lëkurë me qëllim trajtimin e gjendjeve të tilla si dhimbje muskulore, dhimbje kyçesh dhe kruarje. Në aromaterapin, vaji mentes përdoret për të trajtuar kollën dhe ftohjen, trajtimin e dhimbjeve, përmirësimin e funksionit mendor dhe reduktimin e stresit. Një sasi e kufizuar kërkimesh kanë treguar efektin e dobishëm të mentes në menaxhimin e sindromës së zorrës irituar, duke sugjeruar që vaji mentes në formë kapsule mund të përmirësoj simptomat tek të rriturit, por gjithashtu të zvogloj dhimbjen e barkut tek disa fëmijë. Efekti i dobishëm i mentes në sistemin tretës është vërtetuar edhe nga fakti se sipas hulumtimeve të tjera, produkte specifike që kombinojnë vajin e mentes me përbërës të tjerë si vaji i kuminit ose gjethet e mentes mund të ndihmojnë në lehtësimin e dispepsisë. Megjithatë, është vërtetuar edhe efekti pozitiv i mentes si përbërës në produktet e gjelit apo të kremit të cilat aplikohen lokalisht në lëkur, duke trajtuar patologji të ndryshme. Për shembull, një sasi e kufizuar e provave sugjeron se vaji mentes, së përdorur në mënyrë topike, mund të jetë i dobishëm për dhimbjet e kokës. Në të njëjtën kohë, një sër studimesh tregojnë se mund të jetë një aleat i fortë i grave që ushqejnë me gjithë fëmijët pasi aplikimi i tij në zonën e thithkave redukton dhimbjet dhe shëron lëkurën e irituar. Megjithatë, është jashtëzakonisht e rëndësishme që të aplikohet në një interval kohor me ushqyerjen me gjithë dhe të pastrohet përpara se foshnja të ushqehet sërish me gjithë pasi kontakti i tij me fytyrën e fëmijës është i ndaluar, duke rritur rrezikun e problemeve që lidhen me frymarrjen. Një studim i vogël zbuloi gjithashtu përfitimet e përdorimit të vaj të mentes në reduktimin e spazmave gjatë procedurave të caktuara të tilla si endoskopia ose ekzaminimi i klizmës. Në përgjithësi, përdorimi i vaj të mentes konsiderohet i sigurt për sa kohë që përdoret në dozat e rekomanduara. Efektet anësore të mundshme sipas ekspertëve lidhen me simptomat e urthit, të përzierat, dhimbjet e barkut dhe tharjet e gojës. Më rrallë, vaji mentes mund të shkaktoj reakcione alergjike. Sa i përket lëkurës, përdorimi i vajt mund të shkaktoj skuqje dhe acarim të lëkurës. Në çdo rast, është e dobishme që të konsultojni me mjekun tuaj përpara se të merrni ndonjë suplement apo produkt për përdorim në lëkurë.